Pasticheri hungares, Zolt Karl, shpreson se Papa Françeskun do të aprovoj ëmbëlsiren e ti të quajtur Kafshata e parajsës, gjatë vizitës që ai do të zhvilloj këtë të diel në Hungari. Papa pritet të mbërri në Hungarin kryesisht katolike për të celebruar një mesh në Budapest, para se të drejtohet për në Slovaki në kuadër të një vizite treditore. Karl, që menaxhon një dyqan ëmbëlsirash në qytetin e vogël, Duna Haraci, fitoi një konkurs kombëtar për pasticherin dhe shpërndau ëmbëlsirën e tij për herë të parë në një event fetar të mbajtur këtë javë në kryeqytetin hungarez. Ne shpresojmë që prodhimi ynë të vazhdoj për një kohë të gjatë. Aktualisht ka kërkesë, po marrim telefonatë nga familjitë në të gjithë vendin dhe po ua dërgojmë ëmbëlsirat me kurier. Unë shpresoj që edhe papa të aprovojë atë. Ëmbëlsira është mbushur me fruta të thata dhe sheqer të lëngshëm, shoqëruar me shije kanele dhe mjalt. Njerëzit mund të provojnë shije të ndryshme çdo 5 deri në 10 sekonda, pasi frutat janë të lëvizshme dhe të ndara në përpjestim të barabartë. Në prag të vizitës së papës, pasticheria e Karl ka prodhuar disa qindra kafshata të parajsës në ditë, pasi kërkesa për to mbetet e lartë.